kushtrim dhe po më thonë që kemi një lidhje, ka përfunduar takimit e presidentja, e shohim se çfarë po ndodh atje. Jemi pyet për datën e zgjedhjeve dhe për veprimet që pasojnë matutje. Që thëmë drejtën, nuk ka diçka të re, pra jemi në autopilot, thash edhe më herët, të gjitha veprimet tani e tutje janë pjesë e obligimeve kushtetuese, normave kushtetuese. Një shije e keqe ishte mos pjesëmarrja e vetëvendosjes me partnerët e tyre qeverisës, kuptohet edhe lista serbe munguaj në takim, është e pa kuptim mos pjesëmarrja e tyre, ne opozit, kurse taku me shumë vendime të presidentes, të qeverisë, me shumë situata dhe prapë të përfaqësuar të partive politike, mosarja e tyre sot qoftë dhe me mendimet kundërta, për t'i ballafaqu, për t'i paraqitur ato në këtë takim, që është më i lartë i muajshëm pra i partive politike parlamentare me presidentin e vendit për një temë kaq ndihshme, është një lloj fyrje, po them, edhe një herë për vendin, për Kosovën, për institucionet. Kujtit ju kanë përgjigjë në takime kryetaret e partive opozitare një nga një, edhe shumë herë ka pas konsulta, mosarja e tij edhe atyre që mungun sot nuk është në rregull, mendoj që edhe adreshimin gjykatë kushtetuese është edhe jonë një fyrje në vete, një talje, një hajgare me proceset. Ata mas miri e din që afati 30 ditor është i tillë dhe e kanë ditë me kohë dhe kanë bërë hajgare, ju keni pa mënyra që kanë thirrë seanca dje dhe sjellja e mateme nuk është rregull, pa është vërtet gabim për anës tyre. Përmendosen sjellja. Dëgjani, në çfarë do situate do të arrujmë një lloj minimum deri të partisë të institucionit. Pra edhe kur fiton edhe kur humb. Askush që ka faj vetëvendosjes për sjelljen e tyre edhe për ato që ja kanë sjell vendit. Pra kjo situatë që ka ardhur është rezultati i tyre. Edhe ata është dashur të vinë në këtë takim, aty thonë pikpamje ty çështë të kundërta. Sa i përket datave, janë opsion datat prej 5, besoj 12-19 prill, mund të ketë ndonjë datë tjetër varësisht prej zhvillimeve. Ne nuk kemi një datë preferuar për shkak se e kuptojmë se tash jemi edhe një herë përsëris të fjalë, jemi në autopilot, pra nuk ka më askush kompetenca përposh kushtetutës, normave kushtetuese dhe afateve kushtetuese dhe ne respektojmë që ndo datë nga këto data. Ju faleminderit media. Çdo. 5 minuta, apo? Ora mund të shpjegoj. Skem kam shku vallaj, edhe na. Ku ju përshtot? Çdo. Ja Hajde pak më afër. Për një dhat atje. Mirë. Okej. A ko konsensus? Okej. Në respektim të ftesës së presidentes dhe në përmbushjet përgjegjësive të mia sekretar i Partisë Demokratike të Kosovës, neshëm në takimin e ftuar nga presidentja e vendit, ku diskutuam edhe për mundësinë e datës së organizimit të zgjedhjeve tashme. Unë shpreh keqardhjen që kemi ardhur deri në këtë moment, nuk ka pas asnjë arsye, ka pas më shumë se një alternativë. Përgjegjësia kryesore normalisht i bjen partisë fituese, partisë më të madhe, sepse ka mujt me dhënë vendit president, ne dim kaluamën çush ka shku, zgjedhja e presidentit historikisht Kosovë ka ndodhur me marrëveshje politike. Gjitha periudat. Ne si Partia Demokratike e Kosovës kemi qenë mjaftueshëm konstruktive dhe të hapur dhe kemi bërë gjitha përpjekjet e nevojshme që vendit me dhënë president. Unë nuk kam vendos vijat kuqe asnjëherë në bashkëpunim me asnjë subjekt politik. Kun fol që ka mundësi edhe për marrëveshje politike parse me kriju qeveria, nuk e kemi prit as kanë të dera për me naftu, mirë po nuk kemi qenë refuzues as për këtë çështje. Ju kum përgjigj gjitha ftesa për takime, nuk më shkon ato detalet se ku po mo takimi, kur u bë ftesa, çu bë ftesa, krejt ka qenë qëllimi që vendit me dho institucione, vendit ketë stabilitet politik, institucional dhe mos vazhdohet me këto blokada. Megjithatë, kërkesa jon ka qenë e qartë,
fillimisht marrëveshja politike dhe pastaj ne t'i dhojmë emrat, sigurisht emrat e dinitetshëm që i kanë gjitha atributet dhe karakteristikat e nevojshme që me qenë president apo presidente e vendit që me reprezentu vendin në mënyrë më të mirë të mundshme. Nuk kemi pas marrëveshje paraproke politike, është kërku emri, fillimisht kanë thonë nuk do të ketë emra subjektit politik, kanë propozu një emër, pastaj kanë ndërruar emër, kanë dalë me 2 emra dhe unë e vrej edhe sigurisht shihet qartë, tashmë veç është konstatu që nuk ka pas një vullnet plot politik nga partia fituese që vendit me i dho stabilitet institucional. Nëse s'kish me i pëlqy marrëveshja me Partinë Demokratike, ka pas mundësi me Lidhjen Demokratike, ka pas mundësi me presidenten dhe për ma tepër nuk e ka ftu fare as në biseda Partinë Aleanca për Ardhmërinë e Kosovës. Tash, ne e shprehëm qëndrimin tonë, ne dim që i ndërgu disa shkresa, a do t'i trajton gjykata kushtetuese si të pranueshme apo të papranueshme në gjykatën kushtetuese. Çdo vendim që merret nga gjykata kushtetuese gjithmonë ka qenë i respektuar dhe i zbatuar nga Partia Demokratike e Kosovës. Unë besoj që presidentja e ka analizu mirë veprimet e veta, ka vepruar në përputhje me detyrime dhe përgjegjësitë e veta, megjithatë vendimi i gjykatës kushtetuese është i pranueshëm për Partinë Demokratike e Kosovës. Ne mund ta komentojmë, po me interpretu kushtetutën është vetë gjykata kushtetuese. Cila do të jetë data e zgjedhjeve? Cila datë që të caktohet nga presidentja e vendit në përputhje me afatet ligjore dhe kushtetuese? Po sigurisht se ne nuk zgjedhjet janë totalisht pa nevojshme. Janë të lodhshme edhe për shqiptarët e Kosovës, janë të kushtueshme edhe për reformat, edhe gjitha zhvillimet tjera, për te që e kanë edhe një kosto financiare. Mi po, as një parti politike nuk ka mujtë me dho vendit president për jashtim partia fituese. Gjithë bashk, ne nuk kemi mujtë me zgjedh presidentin. Lëvizja vetë vendose me cilin do prej subjekteve politike ka mujtë me dho vendit president. Megjithatë, nëse kemi mri, e tashmë është e qartë, ne po flasim për datën kur do të jenë zgjedhjet, se është zgjedhjet më janë pashmangshme. Partia Demokratike e Kosovës i ka strukturat, i ka organizimi, ka gjitha, dhe unë jam i bindur që do të kemi rezultat shumë më të mirë se sot që kemi pas me 28 dhjetor. Do ta keni atë rezultatet e Hamza që do të mundi pas zgjedhjet pra presidentit, duke marrë parasysh që kush mundet me rrin 80 vota mas zgjedhjeve të reja. Sot do të me pas qartë që koalicioni i jashtëm qeverisës për me pas stabilitet do të me mendu qysh me pas 80 vota. Ju keni ndëgju deklaratat. Fillimisht certifikimin e rezultateve, pastaj konstituimin e kuvendit, qeverin, marrëveshjet ndërkombëtare, buxhetin dhe presidentin. Nuk shkon ashtu. Domethënë nuk është çështja e presidentit që mundesh me adresuar sekondat e fundit. Domethënë është çështje serioze dhe duhet trajtohet seriozisht. A ka pyetje tjera? A kemi qenë kandidat për kryeministër? Është ende herët pa u caktuar data e zgjedhjeve, ne do të diskutojmë brenda strukturave të Partisë Demokratike të Kosovës, do të shikojmë se si do të ecën tutje dhe në organet e partisë do të merret vendimi. Për koalicion para prag do të keni koalicion para zgjedhor në subjekt? Ende nuk kemi filluar ato biseda. Faleminderit shumë. Apo pije dorave.